Pas shumë kërkimesh gjendet trupi i studentes e cila u hol nga aeroplani se pësoj sulm paniku. Trupi i studentes Alana Kutlan është gjetur nga fshatarat në Madagaskar, konfirmuan policët lokal. Pasi Alana përjetoi sulm paniku, adoleshentja hapi derën e aeroplanit dhe u hol nga një lartësi mbi 1000 metra. Policia pretendon se trupi i saj u gjet nga një fis lokal të cilët u bën pjesë e një përpjekjeje të madhe kërkimi. Gjetja u bë vetëm disa ditë pasi zyrtarët në Madagaskar thanë se autoritetet britanike nuk po ofronin ndihmën e tyre. Alana ishte nisur në një udhtim hulumtues për specien e radhë të gaforeve, por pasi pësoi sulm paniku,